Vizita e kryeministrit grek është cilësuar si një takim i rëndësishëm, sipas kreut të Omonjas. Fredi Belirej u shpresi me kryeministrin, diskutuan çështjet të cilat për shumë vite nuk po gjejnë zgjidhje. Në radhë par zoti Mitsotakis dha mbështetjen të akushte për integrimin e Shqipërisë drejt BE-s, mbrojtjen e të drejtave të minoritetit grek në Shqipëri, kishë çështja e pronës, ve deklarimi, pe arasimin e gjuhën antare në të gjitha shkallët, dhe ishin dhe disa probleme që kishin të bëjnë me minoritarët që jetojnë vite në Greki, me çështjet e tyre të pensioneve, që në për shkak të krizës ekonomike, disa prej tyre, po zgjidhet tani që veri aktuale në Greki. Ne jemi të gëzuar, ne dhe krenar, që marrëdhëniet midis dy shteteve, midis qeverisë janë të mira. Presim që të kemi dhe ne përfitimet tona që mirëren nga këto marrëdhënie. Ndërsa Vangel Dule u shpreh se vizita e kryeministrit grek në Himar sjell një frym të re europiane, ndaj sipas tij kjo ngjarje nuk duhet të eklipsohet me gjëra të parëndësishme. Ajo që është për të theksuar ditën e sotme janë mesazhet plot frym europiane, bashkëpunimi, miqësie, fqinjësie të mirë të zotit Mitsotakis. Pam të gjithë sot dhe çdo politikan duke përfshirë edhe mua, pam një shembull se si sillet një kryeministër, si përcjell mesazhet, si ndërvepron me qytetarët, si përfaqëson dhe si si frymëzon ata. Besoj se ishte kumti plot për të gjithë. Këto nuk janë diskutime të ditës së sotme. Sot ishte zoti Mitsotakis. Ngjarja shumë e madhe për të eklipsuar nga gjëra shumë të vogla. Mitsotakis ka theksuar se Greqia është dhe të mbetet mbështetës i përhershëm i minoritetit grek për të gjitha kërkesat e tyre.